الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد Të gjitha lavdit falëndërimet janë vetëm për Zotin e madh, Allahun subhanahu wa ta'ala. Ata e falëndërojmë prej ti fale dhe udhëzime, kërkojmë salavatet dhe salamet për shëndetit më të mira mbi pejgamberin tonë të dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, shokëve të ti, familjes së ti dhe çdo musliman i cili ndjek rrugën e ti më të mira dhe në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërruar vëzhgjuesi, do të vazhdojmë në ciklin e shpjegimit të fjalëve të Zotit subhanahu wa ta'ala, ku jemi në vazhdim e tefsirit në surën Ali Imran. Kemi filluar nga surja El Fatiha, pastaj kemi kaluar surën El Baqara, e cila sura është më e gjata në Kur'an. Pastaj kemi ngel tek surja Ali Imran, e cila është normal ndër më të gjatat pas surës El Baqara. Atmosfera dhe klima e krijuar në Ramazan dhe ajo klim imanore s'ka dyshim se bëhet nga zbatimi fjalëve të Zotit subhanahu wa ta'ala. Andaj nëse njeriu vazhdon të merret me Kur'an, vazhdon ta mëson Kur'anin, vazhdon të ndan kohë për Kur'anin, s'ka dyshim se zemra e tij do të jetë vazhduar në lidhjen me Zotin e vet te bareke wa ta'ala. Andaj nuk ka diçka pas besimit në Allahun subhanahu wa ta'ala më të begat, më e bereqetshme, më me hajër dhe më me mirësi se sa të insistosh në kuptimin e fjalëve të Zotit subhanahu wa ta'ala. Andaj shëh njerëzit në brengat e veta, në shqetësimet e veta, në mërzit e veta, në ato që ka i merakos, ato laramanën merakosje, nuk vjen as njëra për tëre, madje grumbulli i tëre, nuk vjen me brengën e besimtarit që e ka për mësimin e librit të Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj besimtari duhet ta lutë Zotin e vetë Gjelle Gjelaluhu që Allahu ti mundëson marje me Kur'an, marje me fjallën e Zotit subhanahu wa ta'ala. Dhe i dini hadithet e shumë dhe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se pejgamberi sa ka nxit shumë në leximin e Kur'anit deri sa ka thënë surja Al-Baqara dhe surja Ali Imran do të vinë ndërmjetësues për lexuesin e tyre. Për çfarë arsye? Nga se angazhimi i madh i njeriu me këto dy sure, Allahu xhelala i ja kompenzon me ndërmjetësim. Çfarë i vjen ndërmjetësim? Pra gjunaat që i ka penges për me hyrë në gjennet, Allahu Gjellala e bën leximin e surës Al-Baqara dhe leximin e surës Ali Imran si ndërmjetësuese që ai mos të hyjë në zjarr. Por këtë arsye, vëllezër, nuk ka diçka më të mirë në dunja se sa leximi i librit të Zotit subhanahu wa taala. Kjo e para. E dyta, minjëherë pas leximit apo paralel me leximin apo çështo që i xhulisam të imije se është edhe më e mirë. Po shkojmë nga çka e njohin njerëzit, leximi i Kur'anit një, min një herë masaj, cilë allë zërdhjen, kuptimi i fjallëve të Zotit, Gjellë Gjellalu, kuptimi i fjallëve të Zotit e bareke, o e tjala. Ma gjithë dhe që i khulisamu të i mirë, rahimehullah, se kuptimet dëpërtoj në zemër, dhe ato e të cilat japin fryte, imanore janë kuptimet. Sepse për shembull, nëse lexoni njëri Kur'an dhe nuk e kupton ata, apo kur gjas kupton bi ati, s'ka mundësi mi ushtu imani. Për shembull, nëse njëri e lexon në Kur'an Ar-Rahman Ar-Rahim, Allahu është Ar-Rahman edhe Ar-Rahim, dhe supozojmë që kur gjas merr vesh, a mundet mi ushtu imani? Si ushtohet imani? Patjetër me di se Ar-Rahman është i gjithë mëshirshmi, ai i cili mëshira e tij ka përfshirë gjithçka. Dhe ai duhet ta dinë se Ar-Rahim është ai i cili me rahmetin e vetë mëshiron këtë doje. E kështu me radhë. Si ka mundësi mi ushtu imani dikujt edhe besimi? Nësa ai kur lexon fjalën Allahu xhele xhelaluhu, fasabbih isma rabbikal a'la, madhraja dhe banë tasbih emrin e Zotit tan më të lartit. Dhe nëse ai nuk e kupton çka është tasbih, dhe çka është a'la, edhe çka është Allah, çish do të shtohet imani? Për këtë arsye vëzë besimtari duhet të ndan nga koha e vet për kuptimin e fjalëve të Zotit te bareke ve teala. Shikoni njerëzit se sa investimet i kanë bërë për mi kuptuar mjetet e kësaj bote. Për mi kuptu mjetët e kësaj bote, investojnë, ma di njerëzit mbajnë kurse, lezër, kurse si me e përdor kompjuterin,
Kurse si me përdor një makinë, për shembull ka fabrika të caktuara, të cilat për shembull e blejnë një makinë, dhe atë makinë s'din me përdor ata. Çka bojnë paguajnë njëri special me ia mësuen një njerit pikto apo një grumbullit njerëzve si përdorot kjo makinë. Për çfarë? Që në fund për shembull me e përdor për diçka për shitjet e kësaj bote. Pa paguajnë njëri për me kuptu si përdorot makina. E ne vëzër, a kemi paguaj diçka njëjtën tonë me e kuptu fjallën e Zotit, subhanahu wa ta'ala, qka dënë Allahu, dhe qka thënë Allahu, dhe qka thënë për nga mëri jonë, sallallahu aleyhi ve sellem. Për këtë asyë vëzër, ilmi Kur'anit dhe kuptimi Kur'anit dhe marja me Kur'an dhe brengosja për Kur'an janë ndër beleqetet të cilat Allahu Gjellë Gjellalu ja jep robërve të vetë. Për këtë asyë vëzër, ka thënë për nga mëri sallallahu aleyhi ve sellem, më i miri për juve është ai i cili men ta'allama al-Qur'ana, ai i cili e mëson Kur'anin wa 'allamahu, dhe ja mëson të tjerëve. Nëse njëra ndër argumentet e kuptimit të Kur'anit, cila vëzhgon mos mbajtja për veti. Mos shmuron njëri me mbajt Kur'anin për veten sa e ka kuptuar. Pra për shembull, vëzhgon njëri kur e kupton Kur'anin, më një herë gjëja pas çka i shkon ndërmend, t'ia ka thënë atë tjetrit. Ekstra marat. Për këtë asyje tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, më i miri për juve është ai i cili e mëson Kur'anin për veti, edhe ua mëson të tjerën nëse është i aftë me ia mësuar. Për këtë asyje, vetëm shikimin e Kur'anit, Zot, vetëm shikimin e Kur'an në shkronjat e Kur'anit ka shpërblim te Zoti te bareke ve teala. Për këtë asyje kur pyet disa prej sahabeve dhe disa tabiinëve, se ju e dini Kur'anin përmendsh, pse lexoni pe mushafit? Sahabët e kanë ditë një numër i masiv, një Abasi radiallahu anë, kanë ditë Kur'anin përmenç. Dhe kërë i kanë thamë, pëse lexon Kur'anin prej mushaf, kur ti e di përmenç, qëfar ka thamë? Ka thamë, du mi shku se vapi edhe sinit. Du mi shku se vapi edhe sinit. Po, unë e di përmenç, po du mi shku se vapi edhe sinit. Për këta syrë, vëzër, besimtari duhet ta mëson syrin e vetë, veshin e vetë, gojen e vetë, shpirtin e vetë, që mos të muje mund dalë për Kur'anit. Nuk banë pesimtarë dhe zërë përshemë mi kaluë e kohë e gjatë. Ani pse edhe në shtasë zdi me lezu Kur'an, po duhet me dëgju, sot këtë mjetët janë me dëgju. Përshemë dhe zërë, paramelon njeri përshemë i kalon kohë e gatë se banë i khatme, qoftë me të lezume, qoftë me të ngume. Kjo është punë e madhe dhe zërë. Punë e madhe, ma na Facebookin sërina pa e qelë të nditën. A paramelon është konë me vitën, do shta me ba sondash, kure ke ba khatme në fundit, është kohë e gjatë. A përshimu me të vetë, kur e konë në qajtore të fundën herë, që e sa dola. Të mëmë, dalimet janë shumë të mloja për gjërat të kësaj botët të kota, nërko që për libën e Allahot, a do të shumë i sa dhe zërë, se sa Allahot në nëshmonë jetën e kësaj botët, dhe sa e banë të madhe botën e akiretit. Për këtë asë i dhe zërë, besitari duhet të motivan dhe të nëzit vetën e vetë, që të mëson librin Allahu subhanahu wa taala, dhe asnjë sen mos ta pengon nga mësimi i librit të Allahut te bareke wa taala. Ne vëzhgon pas që na ka kaluar një muaj prej tefsirit në surën Ali Imran, ne kemi ngel kujt i kujtohet tek ajeti 88 i surës Ali Imran, dhe aty kemi përfunduar me shpjegim. Pastaj kemi thënë se do të vazhdojmë me lein Allahu te bareke wa taala prej ajetit 89, kushdo me përcjell me mushaf apo me telefon. Edhe një herë, surja Ali Imran, deri tek ajeti dikon 84, 85, tema e gjysmës surës gati është debati i ndaj krishterëve. Se krishterët kanë thënë se Isa është djali i Zotit, hasha wa kella. E Allahu gjë ka zbrit këtë surë se Isa është djali i Zotit. Isa nuk është djali i Allahu subhanahu wa ta'ala, por është robi Allahu subhanahu wa ta'ala. Pasaj Allahu gjela vazhdon me shpjegue barën edhe ngarkesën e kufrit që ja shkakton kufrin njeriut në akhire. Do të vazhdojmë me lejnë Allahu te bareke wa ta'ala. Pra të lezojmë ajetet që i kemi marrë për shka këse kanë lidhje me ajetet se do t'i vazhdojmë. Thëtë Allahu te bareke wa ta'ala në ajetin 86 nga surja Ali Imran. Kejfe jehdi Allahu qawman كفروا بعد ايمانهم وشهدوا ان الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين اولئك جزاؤهم ان عليهم لعنه الله والملائكه والناس اجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون فضل الله تبارك وتعالى سيتي اوزن الله ني popol disa njerëz të cilët
pasi që kanë besuar kanë mohuar. Pasi që kanë besuar kanë mohuar. Dhe këtë kemi marrë vëzhgim në ligjëratën e fundit në tefsir para Ramazanit, çfarë është për këtë, por këtë sa për ta lidh. Si ta udhëzon Allahu një popull që e ka ditë se Allahu është hak dhe pejgamberi janë hak, dhe ka ditë se Musa është hak dhe Isa është hak dhe Muhamedi është hak. Dhe pastaj e ka mohuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kanë dëshmuar se i dërguar ja hak. E kanë dëshmuar harë, pasaj e kanë mëhuar. Dhe ju kanë arë prova prej Allahu. Argumentet Allahu të bareke vëtjala, Allahu nuk e ullëzën popullin zullum qarë. Dhe këtu dhe zë këtë ajet ka argumente këmë përmende dhe në ligjëratët e fundit të tefsirit, se Allahu nuk e devion njërin në bazë apo qoftë dhe në gjuna vetëm se me një zullum në zemën me vetë. Allah nuk e udhëzon të udhëzuarin dhe nuk e devion të devijuarin pos me një sebeb. Dhe këtu në këtë ajet e ka përmend. Cila është ajo vëllazër? Dëgjoni, fjalë Allahu xhelalu ala, wallahu la yahdi al-qawm adh-dhalimin. Allahu nuk e udhëzon popullin zullumqar. Pra shkaku i zullumit që e kanë në shpirtat e tyre, Allah nuk i udhëzon. Sa ata e dojnë zullumin, e dojnë padrejtësinë. Dhe për këtë arsye vëllazër besimtari duhet me lut shumë Allahun xhelalu xhelaluhu, që Allahu t'ja pastron shpirtin nga dëshirat e zullumit. Që Allahu mos më ia bën zemrën e vet që t'i anon zemrën nga zullumi. Dhe këtu vjen rreva se ka plot njerëz për shembull, mitën të fol kundër padrejtësive, s'ban me dash zullumin. Tu mund të ketë hina këtu. Kjo vëllazër e fjalën mëna nuk ka kur gjë hiç. Duhet besimtarin shpirtin e vet me ndje. Sa njerëz ka smujën zemra, ja vazhdon me fol për çe duhet më kushtoj ashtu. Ti pastroj shpirtin tan një herë. Ti mos ja duhet keq vllavit tan një herë. Ti mos e ki zili vllavin tan një herë. Ti mos e ki zili kërkan për njerëzve. Mos anena fol për zullumin e mos më dash zullumin. Mirë, por rreziku i këtij sa cila vëllazër, se nëse njeriu anon ka zullumi apo i do shpirti vet zullumin, Allahu nuk e udhëzon. Allahu gjatë thënë Kur'an, "Wallahu la yahdi al-qawm adh-dhalimin." Zoti nuk e udhëzon popullin zullumqar. Ai cili i pa drejt. Ai sa doje me fol, për këtë arsye që ne i gjejmë plot për njerëzve, për shembull, tani jetën folin për drejtësi, por kur Allahu nuk i çet në Islam, se nuk kanë të fol tamam si duhet. Ato padrejtësitë, padrejtive ju thonë drejtësi, dhe drejtësive ju thonë padrejtësi. Ata ti shep plot për shembull thonë në rrugën e drejtë, për rrugën e drejtë e kështu me radhë. Po ato për rrugën e drejtë kanë përshëllim rrugën e shtram drejtën. Andaj gjëja e parë për të cilën ka lajmëruar pejgamberi selam, cila ka qenë anomalia në emërtime, çka e drejtë dhe çka e padrejtë. Për këtë arsye që besimtari duhet që në zemrën e vet mos ketë anim nga padrejtësia, po para kësaj, thotë Sheikhul Islam Ibn Taymije, si mundet njëri më largu padrejtësisë se diçka? Ku e di ti çka është e padrejtë? Na ku e dim çka e padrejtë? Për shembull, shumë prej për gjërave, për shembull, çet një pyetje. Me na vet neve. Dikush a është e drejt me amur nanës fëmijën, me dek fëmija, për shembull 5 vjet. Me shpirt. I thua valla, s'bambe se gjuna e mit. Apo e që kjo është se na nuk e dina çka e drejta, çka e padrejta. A Allah sa prej fëmijëve i merr 5 vjet, 6 vjet, 7 vjet, 10 vjet. Për këtë arsye, vëllazër, për shembull, në zonën surën Kehf, çka thon Imam Shafiu rahimahullah, përqejët lezimi surës e kef dhe gjo gjuma në gjdo gjuma. Atje në surën kef e keni një pies ku Musa fol me Khidrin, Musa a.s. fol me Khidrin a.s. dhe Musa e ndjek Khidrin dhe Khidri i ban do pun që kisë një kupton Musa a.s. ama Khidri i ban me urdhët Allahot, banë qëta. Dhe tani ki kujton që ti bo pivetit, Musa u menon që Khidri ati bo, Khadiri ati bo pivetit. Edhe kur e vret një fmi, reagon Musa. O të katel të nefësën bi gajdi nefësë. Qështë e vrajtë e pëthot këtë fmi? Qështë këtë reagimin? Qështë e vrajtë e pëthot këtë fmi? Pra, njeri ju pinë basë, qështë menon, se kujton se na i dim këtë drejtësi cëllat janë. Apo, qështë e vrajtë e thotë, qështë ka dëbani për këtë fmija? A më që para mu dhe përshemë o tini njeri, i më shumë me vra një fmi. Edhe përshemë më thonë, ka dalë më sëgut, ka dalë. Kështu Khidri i tha Musës, ka dale, a thashën e ti se së më banë sa për ti me muë, ti së smunësh me mduru muë, se une Allah mi ka donë do punë mi basë, ti smunësh mi kuptuë. A da i tha mumë ka donë Allah, dhe qa ti të ka donë dhe ti të ka donë, qka Musë këmë ka donë. Edhe në fundë, qka banë i vëzër? Në fundë kërë ja shpegoj, ta pësebe
pse e bane, pse e vrajte këtë fëmijën? Qka i tha Khidri alayhi salatu wassalam në mendimin se është pejgamber? I tha, o Musa, Allah i më tha, Allah i më tha, tha se që ki fëmi, kur të rritën, ka më bo qafir i keq, ka më bo qafir i keq, Allah e din, e Allah e deshti mësë mi bo azab prind të vetë, me e uranu me këtë fëmi, që ku të rritët, ki ka mi torturu fëmi të babën në në vetë, e Allah e deshti mësë mi munu e, mirë vëzër, neve me na pas vetë, që me na vetë tash, edhe që në realisht nuk e kena këtë drejtë, për këtë asyje, ka thonë djetartë, Khidri këtu ka vepru me një të drejtë të zotit që ja ka thonë, bane, për ndyshë kërkuj si lejot kjo, asë një arë si lejot kjo. E mirë, për që Ebu Horejra radhiyallahu anhu, ka thonë, unë i di do hadithe, me ja u kalëzu, ju mëtë një muë. Thotë Ibn Hajar al-Asqalani, Imam Qurtubi, dhe qka janë këto hadithe? Thotë në hato hadithe, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka kalëzu Ebu Horejras, ka thonë, pi filan filanit ka me dal një kriminel, pi filan filanit ka me dal një zulumqar, pi filan filanit ka me dal një njëri keq. Edhe a mund që paramnu për shumë, Allah si ka linë fëmija, ti kina për nga mësëm ka kalëzu gajb. Edhe paramnu për shumë, Ebu Horejra mi pasan, ti gjelliot ke mukan vrasës. Kërë nuk, pa pranu shumë, që ka e dibe ti unë atë gjelliem, aja la, është në lirak ti bidu vrasës. Po be, ku të rritët ka mu po vrasës. Sa Allah i ka kalëzu e se, ku të rritët, ka mu, se kitë kriminel që ka jenë sot dunja, janë ka një ditë lirak. Po në një ditë janë ka bebe, foshnje, po sot janë mo kriminel. E vore e që ka tha, unë si ju kalëzoj me emna. Si ju kalëzoj me emna, ta se mba një problem muhe. Për këta si ju vëzër, janë disa drejtësi, të cilat na nuk i kuptojna. Sikur që nuk i kuptoj mu, se ta, për pse be e vrajte. Ta ka dale më sukur, si të kalëzoj më sanena. A në mvuni, tha, adha firakun bejni o bejnek. Tha, Khidr a.s. që këtu damina, tha, ti së ndurën ma shumë e muhe. Se unë i bajtë do vepra, ti së mund është mi duruhe. Për këta si e thotë që i khullë samë dhe i mirë, rahim e Allah, së mundë njëri mi u shmonë në zulumit, ku se di qka zulum, qka zulum? Me e vetë, si cili njëri, me e vetë. A je zulum qarë, Allah, e o ti të bisë të këfa. Unë e zulum qarë, kejti i bajtë, thotë zulum zbajtë. Me, a ma e gjithë ka probleme, ty me shku dhe të mafio ma i madhë. Mi thonë Allah, a je bete, që Allah, valla, qëfar zemre kam. Kështë të folin ato. Po valla, po, hajtë ka zonë kusha i keqit ash, hajtë ka zonë kusha të vra, kusha të bre, kusha i keqit që tu. Do mund të menal një ka një njerëzit, se pranën kur kush se janë zullum qartë. A ma zullum qartë janë plot. E për këta si jo vëzër, për shkak se kur kush se pranën shka zullumi, Allah e ka zbit librin e vetë. Ju se pranën i kur, a ma dikush atë po zullum këtu. Me e shku me veti që të cilin pa besimtar, a e diti se rrugës për gjena mije se pranën. Për këta si vëzër, nuk është njeri kur flet dhe nuk flet për drejtësien, është njoja e fejës Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këta si e tha Allahu gjelluara, Wallahu la jahdil qawma dhalimin, Allahu nuk i ullëzën popullin zulumqar. Për këta si vëzër, për shembol, kër i kanë trajtu e disa për i djetarve, apo, për shembol, imam dhe e viju thot, dhe të rral janë imamët që s'anojnë. Që s'anojnë? Nuk anon ka i veti. Për shembull, vetë Sheikhul Islam Ibn Taymije kur cilësohet në mundson Allahu xhelalu ala me fol për Sheikhul Islam Ibn Taymije dhe shkrimin e tij, do ta shohim vëzer se shumë përshkrime të tij kanë ardhur se Sheikhul Islam Ebul Abbas Ibn Taymije rahimahullah ka qenë i paanshëm. Çiçë ka qenë i paanshëm? Për shembull, se ka pasur një dost. Edhe ky dost e ka ndjek Ibn Taymijen. Edhe nëse ky ka bërë diçka gabim, nuk ka thënë më radhë mos tani e tij. Jo, s'ka ditë su Ibn Taymija. Ka thon gabim e kije. Çi ka thon Ibn Qayyim al-Juzeyni e shkova i kallëzova si ka vdek Ibn Makhlufi, khasmi më i madh i atina mban në rrezik. Çka i thotë folë këtu? Pse i thotë kallëzuesi me çep që ai ka vdek? Domthon Ibn Taymija ka pasur standard, ai e ngat ai e larg ka pasur standard drejtësia. Do sa njerëz vëzë çka kanë sot? Çi sot Abdulrahman al-Muallimi kur e ban në gjuna dosti dhe kur e ban khasmi një tin gjuna nuk kanë nisur të ti. Por shembull me thon ti e ka pira ki, për shembull, një dosë shumë i ngushtë i joti, apo baba jote, apo nana jote, apo gruja jote, apo e vladi jote, apo miku jote, që ka t'i kile vërdipja atina, apo ajtë cili t'a barë rapsht t'i e sahar, apo ajtë cili t'i e duko cikur është shumë i afer t'i joti, me thanë për atë edhe për një khasën tanin, se e kanë bo një gjuna, apo, që ka ba njeri ju? Për këtë dvejtën që ka thotë, e, ka daleve, ku me di që a për këtë hasë me thotë, për në edhimra, jashtë është të i prishtë të konë pinë kalubelatje. Për këtë asyllë dhe drejtësia nuk është ajo që ka e mendojmë na. Drejtësia është ajo që ka e ka zbitë Allahu subhanahu
Wa ta'ala. Për këtë arsye thotë Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah se sikur njerëzit ta matsin drejtësinë me logjikën e vet, atëherë si se do të ndahen në drejtësinë e vet. Andaj as Platoni me Aristotelin s'janë pajtuar. Pse? Kë ka thonë ka dalë se dosenë si kimit. Dosenë nuk i kimit. Mirë po, i shefti kush janë pajtuar zë pejgamberët. Vetë pejgamber, pse? Se vin nga një burim. Nga një burim i matin senat dhe pasaj khulefa dhe pasaj si se li shka okon më nga nga meri sallallahu aleyhi sallim. Pasaj dhe Allahu te bareke vëtjala, këta njerëz janë që të da kenë shpërblim dhe ndëshkim lanetin, malkimin Allahu gjelluala dhe të melacheve dhe të të gjithë njerëzve. Dhe të të gjithë njerëzve. Khalidin e fiha do t'jenë gjithmonë në malkim në azapin Allahut, nuk do t'ju letësohet azapi atyre dhe nuk do t'ju jepët afat. Me këto ajete vëzë kemi përfundu para Ramazanit, tani do të vazhdojmë me lejnë Allahu të bare kjo të në ajetet e tjera. Thotë Allahu Gjellë Gjellalu në vazhdim, në ajetet 89 nga surja Ali Imran, illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allahe ghafurun rahim. Thotë Allahu të bare kjo të jala, përveç atyre të cilat janë penduar, të cilat janë penduar pas këti mohimi dhe pas këti kufri, dhe kanë përmirësuar të kaluar në vetë. E kanë përmirësuar pitash, duke u mundu me përmirësu asë ka kalu. Allahu është falës dhe është i mëshirëshëm. Kjo ajet dhe zër, është ajet i cili hapë derë për pendim nga çdo sen. A dhe dhe që i khullësam dhe mje, se edhe nga kufri dhe i shirku ka pendim. Edhe nëse përsëritet të ubeja, dhe mos flasim për gjunahë. Ma dje thot që e khusam dhe mija shumë hitë sahabe janë konë qafira. Pas e janë bo sahabe. Para se mu konë sahabe janë konë pabesim ta. Pra Allahu Gjellë Gjellalu Zër e lejnë dhejrë në pendimit hapur. E lejnë dhejrë në pendimit hapur. Kjo aje dhe zër, neve du të shpjegojna, ne ban me dije se pavarësisht sa është mohimi i nartë, pendimi e shuan. Ma dje kjo është dhe zër e qëllimi i insanit dhe i ardhës e ti në tokë. Që ajë dhe bën gjunaja pas e të pendohet. Që ajtë bën gjunahe e pasaj të pendohet. Ka arë në shpegimin e kësajna nga imam Ibn Gjeriri, rahimahullah, të fjallë Allahu Gjellë Gjellalu, përreç atyre të cilat pendohen, thot, Allahu i madhruar, i ka përjashtuar, ata të cilat kanë mohuar pasi që kanë besuar, duke bërë përjashtim prej kësaj vepre. Thot, ka për qëllim Zotë i onë të bare kjo e tjala, ata njerëz të cilët bënë rritje nga imani, pastaj u kthyen në iman duke i besuar Allahut dhe të dërguarit të tij dhe duke vërtetuar atë me të cilën ka ardhur pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam pe Zotit të tyre, thotë wa aslahu dhe kanë përmirësuar veprat. Çfarë bie? Thotë ka për qëllim kanë bërë vepra të mira. Kanë bërë vepra të mira në përputhje me besimin e pendimit, pasi janë penduar. Thot, Allahu është falës dhe i mëshirëshëm. Thot, Allahu i afal, si cilit që ka bërë kufër, pastaj është penduar. Thot, Allahu i ambulon gjunahin e tina dhe i afal atina gjunahin. Thot, edhe nësa jo ka qenë rridde. Pastaj thot, dhe nuk e donon, dhe nuk e korin ditën e kiametit, dhe nuk e merë në logari, a i cili pendohet para se me vdek. Thot, Allahu e ambulon me rahmetin edhe mëshirën, edhe mëshirën e vet. Kjo e vezër na bën me dije se si cili njeri në këtë botë ka mundësin e përmirësimit. Dhe kjo vezër duhet me qenë thirje ha pur për si cili njeri. Dhe këtu vezër kemi edhe një detaj, përse do të vim nam disa detale tjera, do të vim tek kur të vim të lufta Uhudit, po e huazoj. Mos e le pendimin qoftë dhe pini gjunajt vogël. Se shumë për njëzve kanë një vezvese. Thot, po shka mu penduve për të gjunajt kërë së nga më të lëndë të tjera? Jo. Pendohu qoftë dhe pini gjunajt. Qoftë dhe pini gjunajt. Pse, a diri si janë gjunajt dhe zërë? Ka përshkuat një djetarë kështu. Ka thonë gjunajt janë sikur petka me bërlogjit dhe pluhurin. Petka dhe zërë është e përbërë prej shumë litarëve, prej shumë pejve, të ndërthuru njëri me tjetërin dhe jënë bo tesh. Apo, a e keni po tesh, dhe zërë, sa me e vjetruar që a, aq ma pak ndikon uji dhe larja në ta. Por shemo, nëse me një tesh bardhë, sa po e ke blenë?
edhe përdor ditët edhe e lar. E kthan gjendjen e vet. Pse? Sa jo pak plur ka shtimrën e vetit. Kur fillon me kalu vite, ajo këmish, ajo tesh, ajo petk, çka bëhet? Fillon pluhuri, mund ngjit, mund ndërthur, aty ku nia e pejve. Dhe kur të filloje mund ngjit, fillon e zeza më u bë, çfarë? Karakter. Pra bëhet pjesë e pandar e këmishës. Edhe çka thuhet për do tesha? Shlahet më kjo. Pse shlahet? Qas shumë ka bo viran, qas shumë është përly, qas shumë është një los, sa që dimo t'i lajme, pra as lajre kimike së ndreqin, ma ta. Pse? Sepse janë mbulu. E këta e ka përmenë Allah në Kur'an. Barran ala kulubihim. Janë mlu, ma ta. Janë mlu, ju ka hije, zulumi dhe kufri dhe gjunat, ju ka një, ma, na për damar. Dhe ti, ma, sa du shqie, po, u ka në gjitë, ma. Këni bo dëtesha, nuk lajt, ma, jo, pse? Fërgoj e sa dush, pse atë shumë e ka morë në gjyra petkun e plurit me të cilin është një los. E në vezër, njeri ju du të mi paraprik të rëgjërave. Apo, te e ke po, ti për shembull, nëse të beqë që tu një zalë, ndorë, ti e di me vedije që edhe me lanë që tu kur gjozë bëhat, kur gjozë bëhat, po shka thu, heke, se mundet me lanë që, me janisu në me lanë që shtu, këtu bëna këtë zalë. Po çka bam njeriu pak i bë diçka më njëherë e pastron. E të gjunoa që shenë Allahu Zot. Lënë të nejtë. Lënë të nejtë. Po janë ska kria tut nejtë, tut hin mrena, hin mrena gjunoa. Pastaj fillon do me reagu ta heki, jo ja, ka dalë. Po tani është son lviz. Por thotë Allahu Zot, nëse mund është mu pendu, pini gjunoa pendojë. Edhe nëse thotë shejtani, po ama e keni tjetër, rani edhe ma tjetër nga mu penduar. Ama kur mëse kush zo vetën, mbaj e merë, kjo shumë anësis, nga se plët për njëzë, por shemë, neve nga shkryin, do të gjohë, unë qish mu pëndu për kësaj, kur në kam edhe këta, dhe su në la. Ani, pëndovë që saj. Minë se thotë dikuj zhëllëzë. A banë mi thonë dikuj të leje një gjuna, kur aji është edhe në kufër, po lejohë. Pse, se ka mundë si që ki gjuna aji, ashtë aji se bejpi që ka kje, banë kufrën për që ta. A e ka një arsije, e ka një arsije. Ja do pare, ja do pushtet, ja do femra, a i do dishka. Kur ti i thu për shemu, ani me pëndohë njërë për qësajna. Pëndohë njërë për qësajna. Kur ta shishme të thatë, po ani, po pëllohë dhe ke tjetërën. Sepse gjunave zë njën, njëra me tjetërën njën. Njën njëra me tjetërën. Për shemu, a i disa njeri për shemu, a i disa njeri. Për shemu, a i lidhë për rakijën, muzikën e ka kështu, thot, o, kjo, shtima mirë me e pije. Me bati për shembull njëndër me ajë thotë po pelaga këtë gjë, s'ka shije më. Por këtë asyllë kur kujt mos i thuj kur do mu po ndupin i xhunait, jo ja, ti mos e keni pa disa thotë, s'kish ka pendohur ose ti keni grumbull çera. Jo morën të pendohet veç sa ana. Më mirë avte Allahu më shku paçë xhunase me çta xhuna. Më mirë më shku te Allahu me andaj shikova se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abu Talib çka i tha? Thuaj la ilaha illallah. Ditën e fundit, pse than, shpresoj me po polemik të Allah për këta, për tyje. Andazër, vlen kjo ajet. Ille ledhine të bu, min ba'di dhalik. Mirë vëzër, nëse e supozojnë akshtu. Njëri kur pëndohet Allah u gjelala prej kufriateve, runazot, sepse na nuk e dim që shumë u pëndu për kufrit, nga se elhamdullak e nalin muslimat. Po vëzër, atësat janë konë qafira, ata e din më mirë. Allah më stavohë qafira as tiheri, ja rabbala alemin. Ata e din shumis e do më do më pëndu për kufrit, me dalë për shemot për krishterizmi, për jehudizmit, apo me dalë për budizmit, apo për lojeve të ndryshme të ateizmeve, kështu më ra. Ata e din, ata e, andaj nëse në mundësën Allahu që të të mbajmë një varë, kështë ratash të konvertuarit në islam, për, dhe përjetimet e tëre. Ne interesojnë që që kanë përjetu ato. Që në kanë njerë gripa shumë për njerëzë, për shemot i thu, ovo, a e nin i farë vlerë që je musliman. A e një në vërblere që je musliman. Të regon një hoqë kërë akon në Ndëlus, Spanjë. Dhe ka shku mi këshirë do venet, sot nuk kanë ati pushtet muslimanat. Edhe kanë hinë me një objekt, edhe kretë vizitort, nuk kur gjo së kuptojnë për shkrimeve, për lezo se mërvesh. Të regon këj hoqëa, thot, dhe unë e kesh i vetë mi mecën e tyre musliman. Thot, edhe unë e për lezoj arabish, këjtë. Se këtë arabisht ato. Thot kishte ajete dhe hadithe. Dhe shkjo dhe zër, shka do më dhanë humbja e fuqisë muslimanëve. Kishin metët dhe shkrimet. Thot fjallë Allah, fjallë e pengamën sëram, poezi, fjallë të urta. Thot edhe një plak e thime,
Thot po më thot mua, ti musliman ka na? Ajo ispe e dit, pse e ka pasi që to veç musliman dini me lexue, veç arabisht dini me lexue. Thot edhe nga mesi kita tynve se e pasi, kur kusa të morve ashtu? Këni ma përshimu ti me qumë kin, e me thonë shka shumë këtu, ko e dio dhe shka shumë dhe. A ma përshimu me thonë një kushtë, unë të kalzoj. Apo, a i normal ka mu krenue. Këni pa përshimu ato shka e dinë anglishtëm, në karqë atërë shka se dinë. E dhe me këti thotë kanë një 3-400 vjetë masë. Po, njëjtë të vëzër ata shka e dinë arabishtëm, këna pa funësisht masë. Pse, se kuptonë, që ka ndonë disa për djetarve, parët muslimanve, ketë libret Allah kanë zbitë arabisht. Ketë libret Allah kanë zbitë arabisht. Pro, Zoti ka folë arabisht. I dhem dikujt barkas, i dhem në shkujnë të pje hapa. Allah ka folë arabisht. Dhe pa arabisht ka fe. A dhe ka dhe njëri për djetarve të Maghribit, të Marokës, të Qiyuddin el-Hilali, rahimahullah, ka dhanë me inzit njërzit mukab për islam, duke lanë arabishtën, asimi frihe e krit ftoft. Gjimi lakua, a lakohet e krit ftoft? Lakohet, s'lakohet e. Dutë mukon inzet, e arabisht e nzehe dhe lakohet, pas ta e ban qyshdush, ose mi fri plumit, hinit, s'ka do binta. Për këta si jo dhe zër, edhe thot kjo ogja, thot kure pasë, kërë kusa ti murve ashtë të shkrime, edhe ajo plakon, tha, a ti e muslimana, tha, në kapi emocionit, thash, po, unë jam musliman. E mirë, që kjo dhe zër, neve në duhet, peshen, a e ditë që ka do më donë më ka musliman? A e ditë që ka do më donë, që ti e musliman, i banë sejsh dhe Allah, falë namaz, kjo dhe zër, sikur që është përgjëtësi, është dhe krenari, se unë shqibaj me do vepra, unë shqibaj shqip Zotit, unë falëna, unë jam e ndërgjëtëshë, unë jam e moralëshë, unë jam familjar, unë zbëj haram. Këtë të vëzër e panë, besimtar një qëfarë, mu krenu panë në nëshmimin e tjetërit, jo. Jo me në nëshmu tjetërit, ama unë jam i ndërshëm, e kështë në mëratë. Për këta si jo vëzër, të obeja, qoftë dhe pini gjunajt vogël, ani beleje, ani leje. Tani vëzër, këta mëse këtë kuptoni me thirjen kërja bandi kujna. Shemo, thirjen i bëhat me rënditje. Po nëse njeri, na i flasë për këtu njeri, zdo që e njerëzore, si ti mund është me lanë një pun të keqe leje. Por shemo, për më në kështu. Nëse njani, për shemo, tje e dini njeri që s'falët ishtë namaz. S'falë namaz e që. Ma dje banë shirkë zotit e kështu mara. Mirë po, për shemo, rruna zot, konsumatori lanë dhe narkotike. Edhe të thotë për shembull, çka thua vëllahat, ata lanë çka punë. Çka i thotë? Ja vëllai, një herë falu. Jo morë leje, minni herë leje, minni herë leje. Se pa e ditë se kjo si mos ta lojë këta ai snin be mo. A janë dëgjuar vëllazër, duhet mi dhanë minni herë, po leje. E disa mendi çka ju thonë? O çka i bën ti me lanë drogën kur ky mos pari sfalet? Ani vendi ta lojë drogën, mos ani gramë shtjen më fal, se ai ashtu i humbura. Por sa më shumë që paksojmë në ngjënat e ti, sa më lehtë për neve me epru deri te niveli i duhur. Apo, andaj janë disa gjunaha dhe zot, pa e kthjell njërin prej tyre. Zbat njëri ai. Andaj çdo gjunat që mundesh me lan leje. Çdo gjunat që mundesh me lan. Dhe çilla të vjen më lehtë leje. Leje, një gjuna, një gjuna. Wallahi fitore është. A keni pa një zot, një dinar, një dinar, s'të në gjepsht. Tregtar, çish mendojnë tregtar dhe zot. Për neve çka sena tregtar, çka janë 10 dinar kur gjë. Për tregtarin do të punë ka 10 i kombosh këtu. Çdo ku kumri unë, çështu ka 10 të i rujt, çështu 10 10. Ama ta ish ka sa tregtar, çka thot? Po çka bën njëri me 10 dinar. Çka vetë tregtarin ka zot. Ai më shama thot, po ama nimi ka 10. Nimi vetë ashtu do kalu, ka 10. Shikoj vëzë, nëse njëri u bëshim thot, e çka kish bë dobi unë me lan kanë gjunan dit. Çka kish bë dobi? A di shka i vëllë atit, përshimu, 365 dit me lonë ka një gjuna. 365 dit gjuna. Përshimu, vish në dit, një herë me thonë, estaghfirullah vë tubu i lej, kërkoj falet Allah dhe të ndonë ataj. Në dit, një herë. I bje gjdo dit nëse e banë pandal, 365 herë këtan, do më thonë, estaghfirullah vë tubu i lej. Nëse thuk atë di herë, minjë herë që në këqohet, bëhat, bi 600. Nëse, thuk përshimu ka 10 herë, minjë herë shkon duke, u shumë fishu numri. Por shemë u pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë çdo ditë astaghfirullah wa tubu ilej kanë 100 herë vëzë. E kështu më rap. Për këtë arsye vëzë, mos e nënçmo nis ti kfar. Kanë jashtë tani thotë, për shembull, të vënë tinë në jetë më thon, thamë astaghfirullah wa tubu ilej, pak para se më thon thotë, po ba, vesh më një herë nuk shkon vëllai. Thuje më rthuje një herë. Vesh një herë thuje. Ajo një herë ta bëj ditën herë. Ajo dhikri e bja dhikrin,
Libri e bje librin, ajeti e bje ajetin, hadith e bje hadithin, ligjerat e bje ligjerat, namazje bje namazin, pendim e bje pendimin. Njerë dhu e, masjera që këtë pun të alajon, për që këtë jetën se zban. Ekshtë më radhe filon, njeri u gradualisht duke u plëcuhe në raportet e veta me Allahun te bareke ve teala. Për këtë asyje tha Allahu xhelalu ala, përveç atyre të zëtë pendohen dhe përmirsojnë vetë vetën. Ka thënë dietarët, përmirësimi është shart i pendimit. Ai që ka përmirësohet është penduar. Keni pa disa njerëz që e zojnë pendimin, janë penduar. Çu që pendu? U pendova. Ja, pendimi është ndryshim. Tabe është mukthi. Të shekthi hiç. Nëse s'kthehesh ka ana Allahu xhelalu ala, nëse s'kthehesh piçasosh ka je nga ana tjetër, nuk je penduar. Nuk je penduar. Gjithashtu Allahu kam përmendje dietarët në këtë ajet edhe shpjegime të tjera, pastaj kam përmendur edhe dispozitat e murtedit dhe heretikut atij i cili e lën fen Allahu te bareke ve teala. U di shpjegojnë atë ajetet që janë edhe më të qarta mbi renegatët dhe ata që e lën fen Allahu te bareke ve teala. Vazhdon Allahu gjana në ajetin 90 dhe thotë: Innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun. Qoftë Allahu te bareke ve teala, ata të cilët kanë mohuar pasi kanë besuar, pas imanit kanë dalë në kufër. Dhe këtu vjen rreth, thumma izdadu kufran, dhe pastaj e kanë shtu kufrin. Këtyre kur që pranohet pendimi, dhe këta janë njerëzit në vërtet të devijuar. Janë vërtet të devijuar. Qka është përshëllëzë në këta jetë? Këse kjo jetë, qiko, sikur le me kuptu, atë kundër të nëse shka jata e para. E para shka dhëtë, ille ledhin e tebu. Përveç dhe shka pendohen prej kufrit, ja u pranon. Këtu qka dhëtë, si ja u pranon. Tash kujna e pranon, kujna si e pranon. Dhe ta shojnë me lejnë Allahu të bareke. Te bareke ve teala. Thot Imam Ibn Kathiri rahimahullahu teala, thot Allahu në këtë ajet, duke kërsnuar dhe duke alarmuar si cili njeri i cili e mohon Allahun pasi që ka besuar dhe pastaj ka shtuar nga kufri. Pra, thot Imam Ibn Kathiri, pra ka vazhduar me kufër deri në vdekje. Çka është pastaj e ka shtu kufrin? Çdo ditë çka sa pendu i llogaritet shtimi i kufrit. Çdo ditë çka spendohet, llogaritet shtimi i kufrit. Thot Imam Ibn Kathiri dhe ka lajmëruar Allahu në këtë ajet se këtyre njerëzve nuk u pranon tauben gjatë vdekjes. Por është për qëllim sa të para vdekjes kanë më këshin u pendua. Te Allahu te bareke ve teala. Por këtë asoj vëzë është shumë interesant. Krejt njerëzit janë pendum. Përvec se disa u pranohet, disa ve jo. Që të tashomi tek ajeti 91. Këtë njëzit janë pendum. Do pendohen deke, do pendohen para vdekes. Ata që pendohen para vdekes, Allah va pranohet. Allah nga bo fitërë. E atyre që ka pendohen vëzër masit vdesin, a këtë pendohen masit vdesin, Allah nuk ka pranohet. Për këtë asyjo vëzër, i lumi është a njeri, dhe me fatë është a njeri i cili, thotë, une ashtu është të pas nga bu pendue. Atere, letë pendona para vdekjes. Unë ashtu ashtu pashtu mi rapishman. Po pëse mësë mi rapishman për maherë? Unë sikur ku njeri, në ashtu ashtu kena me vdek. Sikur që ka thonë pojeti. Masi kena me vdek ketë, po në vdesmi për Allah. Pse ata shka zdesin për Allah, mësë kanë, mësë nështa, se njeri shka menon. Shka menon. Sikur që ju ka thonë Allahu, Gjellalu, munafika në Kur'an. Ata shka mendojnë, mësë me vdek me ty o Muhammed. Pse mësë menon, se kanë me jetu gata ato. Ata kanë me vdek. Ajo vdhen vdekja në shtrat, ajo vdhen vdekja dikon, ata kanë ndru jetë. Për këtë asyjë ka thonë poeti, pasi që vdekja e ka një vendim, pa tjetër është me vdekë. Ata vdes për hirtë Allahu, subhanahu wa ta'ala. Për këtë asyjë dhati Imam Kathiri, vazhdojnë në kufër, pra vazhdojnë deri në vdekje, duke shtuar kufrin. Dhe të kjore njëzë Allahu Gjellalu nuk ka prenon pendimin, sikur që Allahu te bareke ve teala ka përmend këta në surën En-Nisa, ajeti 18. Dhe Allahu Gjellalu, وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ.
nuk është taube, së është pendimi pranuar para ata të cilët bëjnë vepra të këqija deri sa t'ju vene njani për tërë vdekja, e pas ta i thot unë u pendova tash. Po normal që kemi u pendua. A e kini pa në për gjikata kër shkoj njërësit? I pendum, thot jam. Ala për, hani, i pendumi. A i thënë ato, ma që i pendum, a ka njëri që zinjët në krime që thot, vala e kumbo. Ska që e kumbo. Dhe dënimi a i ra, dënimi kse të njoje. Parë në vëzë kur të kapin me laqët, druna zot. Po njërësit i kini pa, kërë, qa ti kapin, këtë dunja kur ti kapin, thot, o, vala jo në aj. A po aja, e atërë zbana i dobi aj, ky, zban dobi atje. Atërë ti, ti. Ata ty janë të klip. Apo, ty janë të klip. Për këta si jo vëzër, shiko, thotë Allahu Gjellar, nuk është tobe në vdekje, masi të shifsh, me le kulma u ti me dhanë, u pendova. Thotë Allahu Gjellar, Gjellaluhu, wale ledhine je mutun, ve hum kuffar, dhe nuk është tobe për atën dhe së të vdesin, duke qenë qafira, u laike a'tedna lehum adhaben elime. Thotë Allahu Gjellar, këtyru jo kena bo hazër një azab, shumë tranë, shumë djekës, shumë dhimbshëm, do të shkakton dhimbje të fortë. Për këtë arsye, thot Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wa li hadha qala ha huna, për këtë arsye ka thënë Allahu xhelalu në këtë ajet, lan tuqbala tawbatuhum. Këtu në sura Ali Imran, supranohet atyre tawbeja dhe këta janë njerëz të devijuar, el kharijun anil manhaj el haq ila tariq el ghay. Këta janë njerëz të dalë nga rruga e të vërtetës drejt rrugës së devijimit. Thot Imam Ibn Gjeriri, At-Tabari, Ebu Gjafar, Rahimahullahu Teala, thot, qka është për qëllim këtu shtimi i kufrit? Thot, shtimi në gjunahe. Shtimi në gjunahe. Sepse kufri, vëzër, jep njeri ju guzim për gjunahe. Por shemu. Kër njeri ju e më honë zotin, mësa një të ski që shmi thonë, mëse panë që ke gjunahe. Ja, lajnë dhe ka më hutë ti. E këni pa, disa fatë gëzisht, do njerë. Shkoj t'i pëtojnë, ai kurkun nuk ka, ai jashtë feja, i përqemi këto i dhojnë mëlloj, jo, shka më mëlloj, jo, shka e më mëlloj, që me baje, shka më mëlloj, mërë, o i si beson Allahot, hiq, i dhe si beson Allahot, u shumë, a i shka si beson dhe zërë Allahot, a i shka s'ka, madhnim për Allahot, për pengam benin, sallat qëllim, s'ki t'i shka mi thonë, a i do matë me që më shko, leje cigaro, vla, më më piju këpi cigaro, këna që, ti njerë dush me besu Allahot, e pengamben e salam, e imanin, e akiretin, e gjenetin, e gjenemin. Apo, është nuk janë të folë për dispozitën e cikarë, kemi kalëzu që jo, me kru afër haramit në aspektin financiar. Mirë po, duhet me pas një renditje, dhe zë, nuk vlen ajo që ka thamë, pendoju pisë do gjunaot, ajo vlen për ti si njeri, shka të mund është me lanë le? Ama kur të thyrësh, shëthiri njeri që li, zbeson mëna Allah, e beson ajo, be besojnë, Aleksandra të mdoj, besojnë, mësane e këto, pasaj, mlojo, shë ka mu mlu mëna ajo, ku qkoj e me në bulisë. Për këtë zhjetu të me pas një rënditje, besoj njërë Allahot, për nga mberi sallat qëllem, besoj shartëve të imanit, besoj një islam, hin një islam, e mësanena mëren. Mëren. Mësanena është të apsonë dhe për mbulesë, nëse i e tamam. E tjetë gjuna i mbulesës. Ama, nuk përme zë njëzë, nuk përme na me e trajtua që ka zbeson se po beson. Këta dhe zërfut në nkohë. Nuk bana dritat e reflektorave të emisioneve na von. Apo, sikur që i shihni nëse njerëzit këto emisione, fatkeqësisht shkojnë thrasin o xhalla, e që normal, që ato xhallash ka i përgjin atyre kanë përgjithsinë vet, pastaj shkojnë ato thirrën vëzër, a mundi para mendu, lavire të vendeve publike. Pa pas kur far turpi. Diakon Hoxha sot e ka thirr lavirën. O vëzër, harama me shkon ato emisione. Harama me shkon ato emisione. Dhe vallaj që ati s'ka kalzu kur kush fej. Ati ja ka po qefin ati emisionit. Ati emisionit, kur që ati jetër? Dhe që ku o gjelëzia për fej. A kishku pe për nga me në salam që ati? Nuk kanë gjallë për nga me në salam. A ju kishku që ati në që ati? Ku mledhen lavirët. Nëse dhe dikush thot pole ta more për siper, derin të kiametit. A kishku Omer ibn Khattabi që ati o lezër? A kishku Omer ibn Khattabi që ati? E pas taj ati, po nuk të ma be kush me dalat në emisionit. Po e murë në qaf fejnë islame. E mundën qafë muslimanët. Apo, nuk mundët me muslimanët. Hoxha me shku me një vend ku dje lavirët janë kone se sot lavirët t'i vinë, dhe zërë. Se, kjo fejo. Andaj, dikush ka zbeson, pëse nga duna me imponue që a i beson? A vesë pëse fletë gjuhën tona? A vesë pëse fletë gjuhën tona? Gjuhën dhe zërë nuk banë musliman. Ka arab qafira, ka musliman shqiptar. Ka shqiptar musliman. Elhamdullana, jemi musliman.
dhe ka arab qafira janë, gjithë besojnë Allahu subhanahu wa taala. Pyetërohe migja i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Ebu Lehebi, është Ebu Talibi. Apo andaj nuk ka këtu nacionalizma, nuk ka këtu si ti je shpiktën as alo blot pinjesve kur thonë ana gjuha araba, të mendojnë se na do thonë mu arab. Jo, më çfarë arabi? Jo, mos na do thënë mu arab. Ne na do thonë gjuha arabe sepse pejgamberi ne kemi arab. Patjetër apo te keni pa këtu kur ju vendoni mysafir pi jashtë. A i thënë ati mësoj gjuhën shqipe se gjarë du të na. Ja ba i thëtë oti, folë kush folë anglisht këtu. Si s'të banë male, s'të banë e sa për njeri. Se, a i thënë këto, kjo toke lash 600 vetë, pa pa, ma kur vina të të hujt, a, e qëna, qëka, së në dikton t'i anë shqiptar, a ja qa shmire folë anglishtën. Se, sepse thëtë po kisë smerë, e shki, a ma ki anë i fort. Po pse s'pi thua ti, gjua jonë, sa e mirë, sa e lirë, sa e lirë. Shpi dhu atina, a ma vesh muslimanë, vjo thonë, a din një mu falë shqip, a din një me dhanë zë qatë shqip, a din një me nxëru shqip, po thuni vë atinëve, thuni dhe atinëve këtë jo vinë delegatët, a din një shqip, a din një konferenzë mi moj shqip, a ban mi moj mledet nërkuptare shqip, ja, të dhe zbanë, që në një njëri pi juve, shtetit juve, shka din me folë anglisht, edhe pik, dhe s'ka mua betë, e qështu, dhe sigur që i thonë sot, a din me folë anglisht, me një vakë të kanë, a din me folë arabisht, se s'të kanë bo madhë për një sanë dunjaja. A nëzër, duhet besimtarën po zhjërëzi për fejnë e vetë. E jo me shku në loj ambienti, kur vallaj ti dvenë mare, ku ka shkuaj? Dvenë mare, vëzër. Dhe nuk duhet në më në mashtru, vëzër, këni bodi sa, janë ti boda vetë, këtina shka e odheqë i misionit. A veç qajbe ka me të një boda vetë. E pas taj musliman në për, si ju folë musliman në uvës. Wallahi ka plot për qatim në shka shku në misione. S'ju foli njerëzve udhës, i kanë shku mi bëhat davet atina. S'ju bëhat atin me davet, o vëzër, kuptane një sen. Nuk ju bëhat atin me davet. Nëse dojnë ato davet, që gjamija kua? Mbi 700 gjamija i kanë Maqedoni, e mbi 1000 gjamija në Kosovë. Pas ka mërë në mishku atin një mision. Po jo besi doja mu interesu, ka arsën ma dhe në farisiu pi persijet e Muhammede sallallahu alaihi wasallam. Tak prifta i ka kalu, tak prifta. Ja, menoni, se ka thonë bëjnë qudi me disa njëzë Allah i ngrej zhjak me zingjirë në gjennet. I ka pru luftën e Bedrit, pi luftës Bedrit e zonë rob, pe në rob janë liru, pre në lirimit janë bo musliman. Atë Allah është ka dënë me uzu dhe uzonë kin. Atë Allah është ka dënë me uzu edhe mi a pru 500 në gjallar ati edhe dhe mire kini usos e misioni ajtë për të mirë. A nuk intereson zërë, përveç parja, përveç shikushmëria, përveç ato me emri showin me e ba, kur gjasë ju intereson për fejes? Dhe kjo është përgjithësi për si cilin që ka marë mbi supët e veta me njëllos islamin e Muhammedi sallallahu alaihi sallam dhe të ulemave be qka me pretekse se ka në të tiba kujna. Po që be zene që ja i moderatori bo musliman, shka ushtu na marë, mu në vetë marë bo musliman e i mirë. Që du ka njëri karakter, në posh njëri për nga me sa më kur i ka që durt ka Allah, për mu bo musliman ka, për ka një ka që? A i ka që për të një bedewi ose të bane atë që ka i runë dhejve të sretin muslimar. Si ka që dur? Ka thënë Allahumme unsuril islame bi ahadil umarajn. Ka thënë o zot një moj islamin me di omera, Omer ibn Khattabin dhe Amr ibn Hishamin. Ki vezër Amr ibn Hishamin a e bu gjehli. Në e bu gjehli për shkak se anë qafir. Hume a di që fara autoriteti ka pasaj të njerëzit. A i thujnë se s'ka kesh. A ki u kesh lavireve. Kjo kesh për daleve, kjo kesh njëzë pacip. E na pjevojnë davet, hysh me musliman këti davet. Hysh kish ka i ban davet tina. Kjede mu pa musliman që të ka qoshë, dikun, ik. Ik larg, larg. Se zban në islam mi afru njëzë pacip. Nuk ban. Për nga mësëm kur ka da në saf, në imam. Që ka than, feljelini ulin nuha minkum. Letrin këtu njëzit matë me qëmpi uve, për parën, safin e parë. Se është fejo dhe me posë qëre të mirë, me posë pamje të mirë. E kur u zuve zë Omer Khattabi, e kuptu pëse ja qëlloj për nga mësëm duajës? Sepse kur u bo Omer Khattabi shka u bëve zërë. Sot përëndimi dhe filozofat dhe shkenstarët dhe historianët kur e studiojnë islamin dhe personalitetet e islamit, pa i besu ato, qka thonjë? Omer i biri Khattabit, njërin dhe personalitetet mandikim bot, me mandikim botror në historinë e njërzimit. Historinë e njërzimit dhe zërë. Ta shpra së vëdu me këto moderator dhe zërë, mu bo musliman, shka ndikim kanë me posto? Ha, shka ka me ndikukin? A kanë me arë njësë kanë me thonë, a, ka bo ki musliman apo, ato ndërkomtartë minjarë, ka dalë edhe nga këna me minukit punë. Jo, vëllaj,
ata kanë me dyshua la ma shumë. Kanë thonë, që ki islam, që ki ta? Andaj që ishtot Muhammed Kutbe, rahim e Allah. Allah mësë më kanë që e ma islamin, me na pa ato neve. Runa, Zot. O vëzër, po ti si musliman, me do një argërdit e shpito muslimanve. Hajde, foli sincerisht vetës. Ti si musliman, pi sa musliman me i gërdit? Pi plotve. A e musliman, ala musliman. Musliman zulumqar, musliman i padrejt, musliman korruptum, musliman. A e musliman, ala musliman. Ama ti thu, ej, mës pas pun ma tam. E mirë, qafiri shka thot? Kur tipi muslimanit i gërdit, aj? Po që shtë hinjune? Ku të hinjune? Ku të hinjë ku ju, ku vetë në mës vetës në mirë mi vesh? Për këta si vëzër, syreti dhe pamja islamit duhet të ruhet me çdo kusht. Mu përli na po, islami jo. Islami jo. Për këta si vëzër, thotë Allahu Gjellë Gjellalu mu, atyre të zërët devjojnë nga rrugë Allahu të bare kjo e tjara dhe e shtojnë këtë kufër, atyre nuk ju pranohet asnjëherë pendimi. Këto është për qëllim vëzër, pendimi para vdekjes. Thotë Imam Ibn Gjeriri, thotë, Allahu Gjellë Gjellalu hu në ajetin e parë thotë se ju pranohet, në ajetin e dytë thotë se nuk ju pranohet. Dhe të është e pamundur që kjo me qenë kontradiktore njëra me tjetër, nga se nuk thuhet për një tobe herë pranohet e herë nuk pranohet, por se gjendja ka ndryshua. Thotë, kjo çfarë është për qëllim? Thotë, është për qëllim ata të cilët vdesin në kufër edhe kanë pas dhe një tobe më herët, Allahu nuk ja u pranon. Për shembull, njani ka vdekë kufër, runa Zot, ose në shirk. A ka drejt me thënë Allahut, u pa ta pendu në një herë? Ja, je dash më pendu pikejtve. Më arë me pendim të pasër të Allahut të bareke, u atjala. Gjithashtu dhe zërë, kanë diskutuar se qëfar është këtu shtesa. Me qka shtohet kufri. Thonë disa për djetarëve se kufri shtohet duke vazhdun ta. Për shemë që shtohet? Thotë Allahu Gjellë Gjellalu hu, thumë me zdedu kufran, pasta ju ka shtu kufri. Që shtohet kufri? Kanë thonë, kufri shtohet me një loj të vazhdun ta. Por shemë, është në shirk edhe e ban një dit, e ban një dit, e ban dhe dit, e ban 100 vjet. Pra, kur ti ban 100 vjet në shirk, i thuhet e ka shtu kufrin. Kjo e para. E dyta, e shton lojn. Si e shton lojn? Por shemë, edhe beson me një idhull, pasaj beson edhe me një idhull tjetër, pasaj ban Allahu qirk edhe në rububije, edhe në luhije, edhe në emrat dhe sisit e Zotit, edhe i ban, për shembull, shirk Allahu di ka me kufër duke me humë laqën, ose e morën ahiretin, më zonë Koranin, ekstu me radhë, pra ka lojët të ndryshme të kufriateve. Gjithashtu dhe zër, ka ndonë disa prej djetarve, se këtu për qëllim shtini kufri çfarë është se disa prej jehudive e kanë besuar Musën. Apo, pastaj e kanë mohuar Isën. Pastaj e kanë shtu kufri me mohimin e kujna? Me mohimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kanë thënë disa bletjetarve se këtu është për qëllim disa prej renegatëve të cilët kanë bërë ridde dhe janë kthyer në Mekë dhe nuk janë përmend me emra. Dhe si e kanë shtu kufrin, kanë shku në Mekë dhe kanë thënë do presim që të vdes Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra, përveç kufrit, kanë thënë po presim që të vdesë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pasave se kanë diskutuar dietarët se kur është për qëllim kjo mos pranimi, rezumeja këtij fjalëve është se nëse njeriu nuk pendohet para vdekjes, atëherë pendimi nuk i pranohet. Ndërkohë që nëse pendohet para vdekjes me pendim të sakt, të sinqert, prej të gjitha kufriateve, atëherë i pranohet pendimi. Po që i Khulisahu Temi, rahimahullah, pendimi pranohet prej çdo kufri dhe shirku. Nëse njeriu pendohet sinqerisht, sikur që pranohet prej çdo gjunahi. Pra njeriu nëse thot, o Zot, nuk e besoj po këto, o Zot, u ktheva për kësaj, o Zot, unë jam i pasër për kësaj, dhe i lajmëron njerëzit, e kësë më ratë, atëherë kjo llogaritet tobe të Allahu subhanahu wa taala. Pas sa thotë Allahu te bareke wa taala, në ajetin 90:1 dhe me këta e përfundoj, nga se pasaj kalon në temë tjetër, dhe Allahu Gjellë Gjellalu, inë lëdhine matu wa hum kuffarun, falen ju kubele min ahadim, mil ul ardi dheheben, walu i ftadabih, ula i ke lehum adhabun elimu, wa ma lehum min nasirin. Dhe Allahu të bare kjo e tala, atët zëtë kanë mëhuar, dhe kanë vdek duke qenë pagan, qafira, zotin arujt.
atyre kur s'do të pranohet, qoft edhe nëse e japin sa kret sasia e tokës dhe masa e tokës ari altan për ta shpaguar vetë vetën. Këta njerëz i pret azapi Iran ditën e kiametit dhe s'ka kush me ju ndihmue, s'ka kush me ju ndihmue. Mil u shej, mil u ard është kur dishka mushët sa e ka sasien. Sikur kur i thu dikujna me ma mushët ta me ari s'ta pranoj. Allahu që ka thonë tokën komplet çka ka me detra, me kodra, komplet me sasi të kilometrave, kret me ketë për mas me madhon ari, sikur ta kishe bas me madhon për mu pendu, s'ta pranoj. Nuk e pranoj. Thot Imam Ibn Xheriri, ka për qëllim Allahu në këtë ajet, ata të zët kanë besu, kanë mohuar dhe s'kan besu. Ata të zët e kanë mohuar Muhammedin sallallahu alaihi sallam dhe ajo e cila ka arë me ta Muhammedin sallallahu alaihi sallam. Thot, duke përfshirë këtu jehudit, krishtarët dhe mexhusët dhe të tjerët prej tyre, dhe vdesin në këtë gjendje, pra vdes jehudi, apo vdes i krishtarë, apo vdes mexhus, apo vdes gjo fej tjetër përveç fejës e Muhammedin sallallahu alaihi sallam. Thot, Allahu nuk ja pranon, thot në këtë ajet, nuk ja pranoj ai cili vdes në këtë gjendje në ahiret, nuk ja pranoj që t'jep kompenzim për kufrin e vet dhe të shpëton prej azapit të ahiretit, edhe nëse kish pas mundësi krejt tokën me çka ka hapsir, me detalet më të vogla, nëse do të parafitiroj mukan e ti. Pra Allah siguri thot, mukan toka këtë jotja altan, a e jep me pështu për gjenemit? A i thot po, zot, allë edhe së të pranoj. Nuk të pranoj. Thot Imam Ibn Xheriri rahimahullahu teala, thot, nga se kjo logaritë një loj rishvetje të Allahu, nuk shkon rishvetje. Nuk shkon rishvetje. Pra njeri thot me pas altanja kësha dhon, që janë mësua ato, ja jep se jep, të Allahu s'ka, së është të ti krejt, komplet. Nga se Allahu Gjellaluhu e tëra është e tina, ndaj s'ka mundësi me mjallon. Gjithashtu Allahu Gjellaluhu nuk ka nevoj për dhënjën e këti kompenzimi. Me gjithse këta du të shpjegojnë vëzën, nga se kjo Allahu s'ka nevoj dhe s'ka rishvet, është e vërtet. Mirë po, Allahu në këtë dunja së ta kajnë e prano dhe për ta s'ka nevoj. Ma di Allahu s'për imanin ta s'ka nevoj. Allahu që ka i duhet i mi besu atina? Kushtu si duhet? Ti duhet. Ka arë hadith sa i muslim, ju ketë me mohu, ketë me boqafira, kur gjo musë më bënda. Hiq kur gjo si bënë Allahu Gjelluala dam. Qka i bënë Allahu dam që në tokë sot janë, për shemë 2 miliard për kacon islam, ketë jetë për kacon qafira. A i bënë Allahu dam? Ju si kur gjo si bënë dam. Subhanehu. Wa teala. Pasat edhe Allahu Gjelluhu, se këta njerës i pret azab Iran, këta njerës të cilët kanë vdek në kufër dhe në shirk, thot, këta kanë prej Allahut në ahirat një azab të ran dhe s'kan as një njeri dhe as një të afër dhe as një advokat dhe as një dost dhe as njeri me autoritet që ka mundësi mi shpëtu prej azabit Allahut të bareke të bareke vë tjala. Thot Imam Ibn Kathir rahimahullahu teala, kush do që vdes në kufër, runa zot, kur nuk i pranohet as një khajr prej ti, as një khajr prej ti, edhe nëse supozohet se do ta jep te kit tokën altan, që s'ka mundësi me pas mas pari e as ka mundësi me dhan, thot nuk i pranohet atina. Nuk i pranohet atina. Pastaj ka përmend një grumbull të fjalëve të Allahut te bareke ve teala, se argumentojnë për këtë mesele. Thot Imam Ibn Kathiri, thot, dhe sikur njeriu ti jepej e tër toka me altan, me barrën e saj të kodrave dhe të dhëut dhe të rafshnaltave dhe të tokës rafsht dhe të detrave, komplet kjo, nëse i do të shëndru në altan, shkove të sa pasuri ka kjo? Kitë toka, mu konë kitë altan, edhe mi adhon zotin me thonë mere, sa ta ka, shpëton bizjarve, Allah, kur s'ta pranojna? Shkove të një lot në këtë dunja vlenë shumë, në akhirat vlenë kur gjamë më mitë të kajtë, që shka arë nga Ibn Abi Dunya, nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë sallallahu alaihi wasallam, do të çajin banorët e zjarrit gjak. Gjak. E vao kur lodhët sinin shumë vëzë, fillon mo harxhohen edhe kuqët. Fillon me çaj gjak, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çat gat kanë me çaj gjak,
kanë me lundru anijen ta me mujt me pas anije. Lundrojnë anije komplet, në gjak. E mirë dhe zë, sot Allahu gjitha se i ka lip njerët që ma pak, ka dha me kajt pak. Por i të Allahu, subhanahu e tjala. Për këta si dhe zë, a i njeri cili vdes në kufor, ati nuk i pranohet tobeja asë njerë deri në pafundësi. Gjithashtu dhe zër, ka ardhë të këfjallë Allahu Gjellë Gjellaluhu, si kur ti jep të ketë tokën altan nuk i pranohet, kanë thanë disa për një djetarve, kanë thanë, sepse Allahu nuk i duhet. Mirë po kjo, për qembul, nëse e marim, se Allahu nuk i duhet asni vejpër. Asni vejpër. Pra, fjallë që Allahu Gjellë Gjellaluhu është i pavarur për të gjitha vejprave. Pse këtu ka thanë, nuk të pranojna, nuk të pranojna, përshka se ka vdek në kufër dhe Allah e ka bolë liqë, ku shvdes në shirkë të madhë, apo shirkë të vogël, në shirkë të madhë, apo kufër të madhë, apo me vetëdijet të plotë, se qka atë ba, Allah kur s'ja pranon ati veprat. Kur s'ja pranon atina veprat. Kanë dhënë disa bidjetarve, Allah nuk i dhasë një vepër, pse para vdekës e pranon, mas vdekës nuk e pranon? Pse? Kanë dhënë sepse, veprat e njerëzve, Allahu kur i ka pranuar, Allahu ato vepra, si ka pranuar, si ka mbo dobi ati. Ka thome nga meri jo, sallallahu alaihi wasallam, një dirhem, ja ka kalu 1000 dirhemve. Ka thome nga meri, sallallahu alaihi wasallam, ruju një pi Allahu qoftë me sadaka e gjismën e hurmës. Dhe zërë, mere kështu. Mi a quti dikuj na gjimës hurme. Me thonë, që Allah, që këta pëtaja. Pse, ha e se, shka më shumë sadaka. Sot me standardin që e ka njerëzit i kishë përbuz. Thonë, së nësitë njërë plohët, për gjithë në urma ki prohët. Ama për nga mësëm që ka tha dhe zërë, a i nuk e ka partë për qëllim që ti me e da gjithë urme. Po da është i me shku në maksimumin e frigës, o si ti mund është me murujt për gjenemin me gjithë në urme rujo. Rujeve gjithë në ure. Gjithë në dinari me gjithë në dinari, leje. Leje për i të latë, pëse nuk i ditë në akhirat që ka shëndrohet ajo. Për këta si dhe zërë, Allah kur i pranon veprat, peneve. A i qka i bandobi ajo? Kur që nuk i bandobi? Fundja funit, ti e ke morë parën, pi këtu e ke lanë këtu. Apo, qka i ban Allahu Gjellë Gjellalu dobi që ti rinë sejtë? Qka ka, a i dobi, po folë me dobi. Dobi qka kur gjove, që Allah nuk përfiton. Apo, për këta si lezer, Allahu nuk përfiton prej veprave të askujt për njëzve. Mirë po ku është për qëllim lezer? Sepse në dunja e pranon, nga se ka buruar nga imani, dhe ka qenë i lidhur me qenjen e njëriut. A dhe thëtë Allahu gjerë në Kur'an, kad efleha men zekkeha, ka shpëtur a i cili shpët e pastron shpirtin. Kure ka dhanë pasurin e Bubakrit Siddiku, Allahu që i ka thanë? Allahu që i ka thanë? Ka thanë, atë e dhanë me pastru shpirtin. Mirë dhe, ti kure e pasurin, hajtë ka thanë, ku ka këtu huj, që shë pastron? Që shtu Allah e ka në me pastru shpirtin? Për këta si lëzër, mi dhanë sot për shemo, njëri me supozu që asë pare, e i shkonë gjënit li, apo, nësë a besin ta. Kur ka ardhë, Othman ibn Affan, radiallahu anë, dhe ja ka pru për nga mërë, sallallahu alai sallem, dikon, 1000 lira, ari, dhe ja ka pru 960 deve, dhe 40 kuaj, për luft, dhe ja ka gjujt për nga mërë, sallam, dhe ja ka dhanë për para. Qka ka thamë për nga mërë, Othman ibn Affanin? Madhër Uthmane, mos ka zarar më Othmani, çka dojnë të bëjë më? Pse? Po, shikoj sa ka dhënë. Me sot i vjen me miliona mi dhënë ato. Me miliarda euro mi dhënë. Ai ka dhënë këtë për hir të Allahut xhelal xhelaluhu. E çai ka dhënë pejgamberi sa ka dhënë madhra Uthmane. Uthmani çka dojnë të bëjë më sana, mo nuk i ban zarar. Pse? Shikoj vëzë. Në dunjë ju ka pranu kjo. Në ahiret Allah thot edhe këtë me tokën më dhënë. S'do ban me dobi. Pse? Sepse tani mo nuk u buron nga pastërtia e shpirtit. Po buron nga çka? Nga pushteti i Zotit. Ajo është panon. Andaj Allahu e ka lanë. A do më pendu po? Unë po du me këshirë Allahu thot, a i pastë në shpirt. Unë e kur të të marrë me zartë, ti më sali normal që ki me kajtë. Unë po du ti me kajtë, kur kush së ti me kajtë. Unë po du ti këthejesh Allahot, ku ti munësh edhe me nej që tërkun, a më dhe du jo, ka më falë. Unë e po du Allahu gjatë dënë për tije, që ti pendohesh të kaj, ku ketë njëzit dojnë, po rebe se mirë i e, ti thu jo, s'jam mirë. Shemi të më këtita Allahu Gjellë Gjellalu. Kur krejt njërë dhe thirin të shka tjetër të duhe, jo, të Zoti me shkue, të Kurani më këthije, të Allahu Gjellalu më pendue, kur krejt shkojnë nga anë tjetër të shkojnë këtu, a dhe dhe, që të këtë shpirë dështë të me e pa. E a jeti, po dhe me e shfaqë. E në akhirat, pizjarë i gjenemit, a ka dhe një gjenemli, që neve në është të reguar,
se në gjenem fëp, e që të valla une, që të e kom pas vendin. Nuk i rritë, kush i rritë zjarë? Ama në këtë dunja, vëzër, e ka, të regon njëri u shpirtin, shpirtin e vetë. Për këtë asio, vëzër, a i cili dëshiron mu pastru, e le të pastruat në dunja. A i cili ka me dikuj në borgjët, le të mare halalak për këtë dunja. A i cili dënë me dalë për para Zotit i pastrë, vëzër, le të pastruat për kësaj bote. Në akhirat, kejtë kanë me tentu mu pastru, s'ka o mundësi. Ana, vëzër, sa është e vlefshme një pendim këtë dunja, një kërkim halalak këtë dunja. Në akhirat, vëzër, s'ki parë, s'ki që ka me dhënë. Dhe gjënë e këtë adit dhe që ka të transmitu Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi. Nga Aisha radiallahu anha, se për nga mbire jonë sallallahu aleyhi sallam i ditë për ditëve, i ka thënë Aisha, ja Rasulallah, e kemi pasë një kushëri, e ka posë e imin Abdullah ibn Jada'an. Thot, ka qenë gjahiljet, i manë të lidhet farefisnore, i ushqenë të fukarat, edhe i ndimon me njëzve të varfur. I thot Aisha, ja Rasulallah, a do t'i ban dobi këtina në khiret, ta për nga mbire sallallahu sallam, jo, la, la jenë faun, nuk i ban dobi, innehu lemje kul jaumen rabbi gfirli khati e ti jaumen din, ka thonë, jo, ja, që si ban dobi, sepse ai njëherë këtë dunja s'ka thonë, o, zot, falë më gjunahin ditën, kër dalë ditën e kjavejt. Pra ai, ka arë hadith jetër, ka arë, ka thonë, innehu erade emran, a i ka dash dishka dhe e kam ri. Kam thonë djetarë, ka dash famë dhe e kam ri. Sikur që, sëllë dhe zërë, shumë për njëzve e dojnë famën dhe e mri. E mësani këthejën cirkus ku janë konë. A do është e famë? Po. A dhe shtash, luj cirkus. A do është e famë? A më unë e zdu mu po cirkus? Ja, po, a e lipet të cirkusi? A dhe shtë mu po karagjoz? A do është mu po palacho? A to nuk mund është i valën me nalë kure do ti, kure nalën ata. E kur ti hinë valët gabume, e disosh, ej, mo bese unë s'muj mo, munësh, munësh. Se dashtë mi fitue lajkët e huja, shikushmërin e huj, emisionet e huja, durojët është dheri maksimum. Për këtë asio e zëbësimtarit nuk duhet me sinua, dhe të shë e khusam të mirë, ahim e Allah, se fama dhe dëshira me të pa njerëzit, shirko, shirko, të të shifë është ti, a di kush jam une, a një kipa do, a më kipa mune emision, ku me të pa, dhe? Ma mi mës me të pa. A mos me të pa live, ma mire, lemo në emision ti me të pa. Çka kallzove ti në atë emision? Çka mendon ti nëse ke vënë në kravatë? Çka mendon? Shikova se Ibn Jada'an. Ai di sa ka ardhur për këtë vëzë. Ai di sa ka ardhur për këtë. Sa u kanë i gjymërt? A dini sa u kanë? I ka lënë parë që tu ka thënë kush ka nevojën e timore, ish më të kallzoje. A mund e bandi kush më sta? A mund është me çit në zarf te dera? Po ti ala pa e lënë zarfin. U po taj. A mund të shihim me mor kanë zarf dhe me palu kanë 100 euro. Kush ka nevojë vazhdim marrni? Një pinë 100, një pinë 1000, një pinë 10000. Kush ka nevojë? Edhe mos un kallzoni. Apo marr dhe hac. Po kë e ka bë këta? Thotë pejgamberi, si ban dobi, pse se ka bë për Allah. A dëshon mua se mos më bë për Allah. Vepra kur s'bëhet për Allah, vëzë shkakton dhimbt. A e dini pse? Thotë Ibn Qayyim al-Juzeyyah. Sepse njeri kur e lip famën e ajo si mrin dozën që ka e ka prit, i ven dhimta. Thot unë për 100.000 like e kam bërë këta. Ku janë thot? Are mos bëj banë sharr. E kur ti nisni me bosh sharr mos ani a kur ti vëzë kur e bën veprën për Allah, a bëj shumë intereson a tu ti keq a mirë a shart a lavdrot. Is thot Ibn Jauzi rahimahullah, njerëzi më të rahatshëm se njerëzit të sinqertë s'ka. Y ski shkaj, ski çish më shqetësu pse po s'kam dolive biti, unë kur zhone unë dolive. Nuk kam të një asin të unë në shpërblimin e pritit të Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu në vopit të sinqertëve të sërës shpërblimin e presin pre Allahu të barek e wa ta'ala. E lusim Allahu në gjera që Allahu në mundësën që të kuptojmë fjallët e Zotit, fjallët e pengamberit të onë sallallahu aleyhi sallem. Në ruën Allahu prej dënimit të qafirave, në ruën Allahu nga kufri i kafirave. E lusim Allahu të barek e wa ta'ala që Allahu në mundësën që të jemi kreatërisat i kam besuar Allahu dhe Muhammed sallallahu aleyhi sallem. I besojnë ajeteve të Zotit, i besojnë të gjitha gjërave të cilat vijnë prej Allahut subhanehu ve teala. Elusim Allahun te bareke ve teala që Zoti jon xhelel xhelalu na mundson që ta ndjekim Allahun dhe pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Na mundson Allahu xhelel xhelalu që të ikim hidhrimit të Zotit dhe të strehohemi te rizallahu yatina. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahirabbil alamin.